çështë. Se BMW-ja është kerri lapera, bëj, që apë din? A, që e këtë më full mu për vitet e 60. Ja, ja, është kerri lapera, edhe po të thamë që BMW, për shemull, më marrë dikush të me bo biznis me ta, për një 88% nuk i besej. Mercedes, ja, është baba i kjerë. Që, që kjo po thudë, më thonë është... Po, është që kjo qënë krasim me qëta, që kjo maj mi shumë. Hiqja lëgë nëse që t'ja i pakit që ty, se adin edhe i rrim pakit aktiv. Po? Peugeot. Adin dhe Peugeot e që jenë 5007, 5002, thuj për 48, që ata vishme numre. A do më hunë nuk kanë as ide në i emër mi alonë, adin? Po dhe po? 2007, 2007. Qashtu, qashtu. Peugeot e buqë. Po, po Peugeot e është qashtu që po thu. Te, a Mercedesi nuk e qashtu. Je dhe është qashtu. Se BMW-ja është kerri lapera, buqë, apo din? A, që e këtë më full mu për vitet e 60. Ja, ja, është kerri lapera, edhe po të thamë që BMW-ja për shemull, më marrë dikush të me bo biznis me ta, për një 88% nuk i besej. Sa kerri lapera, a që, më shku për shemull, bra më jetë maturës, a din, më naj nip, më jallon BMW më bën. A, po kupte? A, shtu, kerri lapera, po të kalzej, shtu nuk e për njëz. Shumë, bashkë të vullë që është vitet e 60, adin, se normal, unë i veç BMW-ja dhe me kusho, këj farë, adin dhe komunista, këj laper që bën zhurëm kështu. Po, dhe veç që... Bënë se është BMW-ja, se njët, ja unë kështë atë zemër, qërë po e më rëllëte? Po, dhe... Që jam rrujë, adin është këtë kërë... Po, kërë bëdoll, adin, është pa kërë bëdoll kështu dhe në zemër. Po, shë kërë bëdoll? BMW-ja kërë bëdoll? Ja, Mercedes-is kë ka bëdoll, ka Mercedes-i kë ka i mirë. Po Mercedesi është i mirë, se unë e tashes rrugën ty, dhe më thonë, ti nuk ki rrugën patasitën. Unë me po bëj ka që mu, po ma që të shërë, të rrugën, po BMW-ja o kja. Ajde, ma më kalza mu, kësha BMW-ja, po mësë më kalza për të t***a, ma mësë më kalza për BMW. E, mësë qështë për BMW. Ja, po fulli për BMW. Jeski me vujti me fulli, hesh. Ja, po fulli, në... Kështu, po ja, ti diskutoj ma ti, po do me diskutu me Mercedes o me BMW. Po, se në Mercedesi, hesh. Qa, se në Mercedesi? Mas më kanë qëmër e ti më muhezë. Ka dalë ka dollje. Ko është ka dalë ka dollje? Mercedesi. Beja BMW-ja është që është. Mësë më bërtet të bëqë. Ja, unë e po të bërtet. Mësë më bërtet se si e mofë mi. Mësë më që të mu zunë. Pas ti mësë më që mu gishtin, këto atë gisht që të ojë, të zdim pik ojët po të vjenë. Që a ko lirë dhe që ojët gishtin. A të më së kalëzët i mu. Mësë më pojnë të mu. Ju më rritë. Po të e di që e rritë. E për gollë që me në për do? Gollë që e kërë budalicë. Kërë budalicë është. Tu, bro. Në që kërë budalicë. Po të e. A në thëjnë pasotit barahat. Ma shfarë pasotit barahat. Pasotit barahat të martu drelëzën e maholës. Po të e. Po të e. Po të e. Si pakete e vove. Këtë hinë ta me hi pak nuj me të hinë uj mrena në t'i lau kom. Po shfarë gollë vja lajle. Vesh një sem për të thëmë. A di qau BMW-ja? Qau, BMW-ja. Që të kalëzit dalimin mes BMW-ja së dhe Mercedes? BMW-ja, sot dhe qije ty, gro, adin ajo të prej ty, po është e gasme. Ja prej gazin, që aty të ngënë, se kërë. Po, Mercedesi, sot dhe qije ty, gro, i jep gaz, të ashtë të lema mu. Që ti e dhe, të ashtë prej, të ashtë në kurët. Po, që jeme po është zëtin, në lëgjë. Po, dhe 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 dhe